Jam Dion Mirtollari, të zbardhet e drejta që më kanë akuzuar për ca budalenj, për më kanë akuzuar, nuk di çfarë të bëj. Të më jap drejtësi shteti. Kam njoftuar policinë e zonës plot fuqishmit 10 herë, 20 herë, nuk kanë marrë masa. Ajo është një budalla, jam budalenj, jam në mes budalenjve. Nderi në ratë parë të dhëndrit. Edhe pa psikolog, pa doktor, pa kuve ti ti ta marrësh të arrestosh të njëri ti. Polici zonës, që ka për gjërdije? Që është në kuartër të hajë ku dhëndrë. Kështë s'ka të ashtu lajmë dhe nësuarë. Po polici zonës sot, mua mos më nëzirë në skenë, thot. Nuk e shërë e parë, që ka ardhu? Qa shi qatë bëjmë? Unë i bëjë që të ndaj që për ka dhëndrit. Kajtë me fëmi, kusë të jarim? Do jarit të ti. Do jarit media. Po si i shkruan ti ato bdolla leqe në nate, pa marë fakte, pa berë... Pse i shovi shteti? Pse i shovi policia? Nga burgu? Që mori? Vjetë të tha se partia nuk të folja shumë të në të asë. Po ajo nuk durohet me motër. Ka erdur, ka ju në atë shtëpi, se është asë të pia asaj, atë shtëpi e kemi patur neve. Ja lë qua nuk të kështë, e më letë rritë e gjuna erdo, gjuna fërë. Ajo po në bënd të tëra gjerët, si që e dëgjove edhe dhije. Këtu jam duat të drejten e burit tim, duat të drejten e nderin e familjes time, se po më ka prishu që të sin shumë. Këta duat të drejten. Këtu jam e nënën time, baban time, me dajën e burit, me burin, e me gjithë shatit, me gjithë shatit, me gjithë shatit. Dinte që shatit ka tërë. Pa berë, pëse e shovi shteti, pëse e shovi policia, nga burgu, që mori? Olurin e femija, tre femi të vetskin? A, të rëtëm shumë. Unë doa dresin e dëndrit, ndejrin e dëndrit, e dresin. Edhe të familjes, edhe ta paguajnë, atë që berë. Edhe nga shati ti që ta jo. Su hoqë, unë për dy dy të tja pa fatë vejtë. Po se vra që fësha bipur. Që fësha bipurve të të vrasë unë. Ja po e asim troqë. Do të vrasë, që fëse se ojtë. Ja të zemë. O, të heqë në sërë. Dojnë për probleme, më kanë unë moralin. Me shtë drejtë. Në burgu të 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 të